Në seansën e sëprem të asish Ministri Mjedisit Lefter Koka ka kërkuar pa fajsin nga gjukata e posaq me apelit për akuzat e ngritur andajti në dosjen e inceneratorit të Elbasanit. Nga ka fazi se lesë gjyqit, a i ka kundështuar dënimin me 6.8 vite burg nga gjukata kundër krimi dhe korupcionit, dërsa ka pretenduar se pas qështje se inceneratorve që ndrojnë të tjërë zyrtar shumë her më të rëndësishëm. Jam i pa fajshëm, ju po kërkoni të më dënoni mua si peshku në madhë, për unë nuk jam peshku i madhë, E di gjithë durë si që unë janë biznesmen dhe nuk kam pasur nevoj të më paguen bileta ullëtimi Mirel Mërtiri. Nuk kam për korupcion e nuk mund më dënoni për korupcion. Si pas ish Ministre të Mjedisit, apeli po i gjukun qështje në basë një kalzimi të bërë nga ish kretarja e lësë Monika Kremadhe tek ek celularit të cilës si pas kokës pëshien të dënat të tjera. Kjo është fix kalzimi bërë nga Monika Kremadhe. Doni të gjeni korupcionin, hapni telefonin e Monikës nuk më dënoni do të për korupcion, me gjithë ka kaluar një vit, konkluzionet e prokurorve janë të njëta, unë e kuptoj që institucionit do të marë kredibilitet dhe kjo gjukat do të jetë në presion, por besoj se do të jetë një drejtësi dhe do të ngrieni në nivelin e dur të integritetit. Lefter Koka u dënua me 10 vjetë burg i konvertuar në 6.8 vite hejshjeliria për shkak të gjukimit të shkurtuar për kryimin e skemave mashtruese me fatura fiktive për inceneratorin e firit. Spak akuzon kokën për abuzime rreth 4 milion euro, ish ministri si pas pak përfitoj në mënyrë të paregullt shumat të ndryshme monetare, në mënyrë të tërthort në përmjet kryimit e një skeme efektive për kryerjen e punimeve në shëqërin koncensionare.